Demolimi i kësaj pasqyre të njërës nga autoblindat e policisë së Kosovës është si pasoj e mjeteve automatike të cilat u gjuajtë në drejtim të policisë së Kosovës. Atje poshtë ku pëshien kamionat dhe ku ka qenë e vendosur barikada. Nga këtu ata kanë hedhur mjetet të rënda e të armeve mina hedhës edhe që pjesët e tyre. Vendi mrapa me, objekti mrapa me është vendi ku... Mjeti i blindumi grupit terrorist ka ardhë nga kjo rrugë këtu, nga pjesa e manastirit si që shihet edhe në video. Demolimi i kësaj pasqyre të njërës nga autoblindat e policisë së Kosovës është si pasoj e mjeteve automatike të cilat u gjuajtë në drejtim të policisë së Kosovës në ditën e 24 shtatorit, pra janë disa nga provat cilat i kalën, kanë lënë gjurmë pra në këtë autoblind të policisë së Kosovës, ashtu si kemi mësuar gjatë kohës sa kemi qënë në fshatin Bajnës, kështë edhe automjetet të rënda të policisë së Kosovës janë sulmuar me mjetet të rënda, me mjetet automatike përveç derës ku dyshohet se grupi terrorist qëlloj pra drejt policisë së Kosovës. Ne shohim dhe kemi parë që dëmtime dhe demolime të kësaj autoblinde e ka edhe në pjesën e motorit të saj, pra mund të shihni se si deportuan plumbat e armëve automatike drejt motorit, drejt pjesës së poshtme të kësaj autoblinde që ishte pra pikërisht në këtë pikë në hyrje të fshatit Bajnsk, aty ku vetëm pak kilometra më tutje gjendet edhe manastiri i Zveçanit e që ishte drejtuar pra mëngjesin e hershëm të 24 shtatorit grupi terrorist për të vazhduar për të marrë në kontroll fillimisht manastirin e më pas për të nisur një sulm që zgjati disa orë ndaj policisë së Kosovës. Nga hyrja e manastirit, tash jena të shku të vendi ku kanë qenë të vendosur grupit terrorist e që pe kësaj pjesë dyshohet se kanë sulmu policinë e Kosovës në zonën atje poshtë ku pëshien kamionat dhe ku ka qenë e vendosur barikada. Nga këtu, ata kanë hedhur mjetet të rënda e të armeve mina hedhës edhe që pjesët e tyre, kutit e tyre, kanë betur ende në afërsit të manastirit të Bajnskës. Nga këtu kanë sulmu policinë e Kosovës dhe me pas shihet edhe shtëpia ku ka qenë i vendosur Milan Radojqiq dhe grupi i ti, pasaj dhe pjesët e tjera, këtu poshtë është rruga që ka vazhduar, si që shihet ajo mjeti i blinduar që ka tentu me vazhdu në drejtim të kufirit të Serbisë, është pra kjo rruga këtu, dhe gjithë kjo ka ndodhë në një hapsirë shumë të ngushtë veprimit. Ata kanë vendosë prej kësoj pjese, këtu i kanë pas të vendosë sa mjetet e rënda që e kanë sulmu dhe policinë e Kosovës, si që përshqit prej nga kjo hapsirë, është një pozicion i favor shumë për ta, po jo i favor shumë për policinë e Kosovës, për shkak se kanë qenë në një zonë që letë kanë qenë të dukshëm.
Vendi mrapa me, objekti mrapa me është vendi ku janë gjiruar pra nga lart me dron edhe ekipi i grupit, pra grupi terrorist në fakt e në të cilën bënte pjesë edhe tashmë i kërkuari nga organet e rendit i sankcionuari nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Milan Radojčić, i njëjti pra është parë këtu në pamje të cilat i ka publikuar ministri i brendshëm Xhelal Sfeshta se ka qenë së bashku me disa pjesëtar të tjerë të grupit terrorist në pikërisht pra në këtë zonë, në këto karige të ulurat, apo sa shohin dronin, arrin që të gjithë të ngrihen shpejt nga këto karige dhe më pas të futen brenda këti objekti të cilin e kishin marë nën kontrol pra gjatë ditës së djeshme, në orët e hershme të mëngjesit të ditës së diel, pra atëherë kur edhe policia pra njoftoi zyrtarisht se është duke u përballur me një grup terrorist në zonën e Zveçanit. Për dalim për ditës ku ka ndodhë sulmi afer manastirit të Bojnskës, në këtë pjesë janë vrejt në pamjet që i ka publiku policia e Kosovës, janë vrejt pjestarët e grupi terrorist që kanë iku në këtë pjesë afer kësaj bashkë, këtu sot për dalim për asoj ditës, sot përshim pjestarët e policisë të Kosovës, që janë të e majtë në nënvëzhgim këtë zonë, edhe pjesën e manastirit, po edhe pjesën ku ka ndodhur blokada e parë e ku ka gjithë vdekin polici i Kosovës Afrim Bunjaku. Tash në këtë zonë, këtu është pjesë malore, aqë si që përshihet, në panjët që shihet në ata vrehen duke u larguar në pjesën e malit. Në këtë rrugë, jo shumë larg manastirit të Bojnskës, kanë mbetur edhe dy gërzhoja që dyshohet jenë në ditën që kanë ndodhur sulmi armatosur nga një grup terrorist ndaj policisë Kosovës. Kjo është edhe rruga që njëra prej blindave, siç shihet në pamje, ka tentuar dhe ka ikur me disa prej pjesëtarëve të grupit. Në këtë rrugë ata kanë kaluar me blinden e cila është gjetur një ditë më pas nga policia e Kosovës në një distancë të largët prej këtu, po në afërsi të kufirit me Serbinë, në rrugën që qënë drejtë Serbisë. Pra kjo është rruga ku ajo shihet edhe në pamje që largohet me pjesëtarët e grupit pas të shtënave me armë që ka ndodhë në këtë pjesë. Shohim nëse gjatë rrugës mundem me vrejtë dhe diçka tjetër që ka mbetë prej asoj dite. Këto janë gjunt e automjetit blindës që kanë mbetur prej asoj dite, që kanë mbetë në rrugë. Kjo është zona ku pjesëtarët të policisë të Kosovës kanë kalu prej pjesës e Kodrës nalt edhe ju kanë afru manastirit. Në për këto rrugë kanë kalu pjesëtarët të policisë atë ditë për me ju afru grupi terrorist sa më afër dhe hapsira që shpëshihet kënej kanë betur disa gërzhoja nalt atje që a i pomë kanë betur gjamat e thymë në rrugë po edhe pjesë të makinave të blindave të grupi terrorist që kanë lënë për rrugë që është edhe dukshme edhe sot. Mjeti i blindum i grupit terrorist ka ardhë nga kjo rrugë këtu, nga pjesa e manastirit, si shihet edhe në video, dhe ka kalu këtë pjesën e lumit në Bojnës dhe ka fillu në pjesën malore. Nga këtu e tutje, rrugët janë malore dhe ajo ka vazhdu këtu dhe një disa kilometra prej këti vendit është marrë nga policia e Kosovës një ditë pas aksionit edhe është cilë në kampin Enver Zymberi në Mitrovicë. Këtu pra prej kësoj hapsire tutje, rruga është malore, edhe po vazhdojmë pak veç me po që i shësht pas ka disa druj të prerë dhe në për këtë rrugë ka vazhdu në për synim ka pas me dalë në teritorin e Serbisë, mirë po nuk ka arrit me dalë në Serbisë dhe policia jo në ka marë dhe ka këthy në Mitrovicë për sëri.
Pjestar të policistë Kosovës jenë të vazhdu të e bo patrullimin në zonën e Bajskës. Ne jemi duke shku pas tyre me pas se si përjecë këj patrullim, ata jenë të vazhdu në se cilën rrugë që gjendet në këtë vend, duke vëzhguar në se cilën situatë gjatë tërdites, edhe pse sot fshati është hapur, është lejuar që edhe mediat të futin brenda, mirë po prezenca e policisë, po vazhdojnë që tjetë prezente në këtë vend edhe të bëjmë patrullimet edhe në zonat ma larg fshatrit, jo vetëm në hapsiren e manastirit edhe hapsiren ku ka pasur gjujtje me armë të policisë Kosovës dhe grupi terrorist. Për gjatë kësaj rrugë ku jemi ne duke kaluar pra policia Kosovës, ka vendosur disa pika statike për të mbajtur nën kontrol të gjithë pjesën e Banskës, për shkak të situatës e cila ishte krijuar pra ditë më parë këtu. Ne kemi tentuar që të flasim edhe me disa prej banorëve të cilët jetojnë pikrisht në këtë zonë. Ata para kamerës nuk kanë pranuar që të flasin jo vetëm për ne, por edhe për mediat të tjera, ndërsa jashtë kamerës ata shprehen se tashmë kanë fituar disa trauma nga situata e cila ndodhi në orët e hershme të mëngjesit të së dielës, pra 24 shtatorit, këtu në komunën e Zveçanit në fshatin Bajnsk. Madje të tjerë qytetarë kanë treguar se gjatë kohës sa kishin ndodhur, pra kishin nisur zhvillimet në këtë pjesë, nuk kishin qenë zgjuar, andaj edhe nuk arrin të na përshkruajnë se çka saksisht ndodhi fillimisht dhe në çfarë mënyre hynë grupit terrorist me makineritë e tyre, sepse janë konfiskuar deri më tani 26 makina të blinduara, pra të grupit terrorist i cili ishte natën, ditën dhe natën e 24 shtatorit. Për gjatë kësaj rrugë, pra siç mund edhe të shihni, janë edhe dy automjete të cilat kishin qenë të vendosura në rrugën kryesore për të penguar hyrjen e automjeteve të policisë së Kosovës, pas informatave të cilët ata kishin marrë se në pikërisht pra në fshatin Bajnsk, në rrugën kryesore, kishte ndodhur fillimisht një sulm ndaj policisë së Kosovës, e më çras pra edhe ka vdekur policia Frimbunjaku dhe një zyrtar tjetër ishte plagosur. Siç kemi arritur që të shohim gjatë gjithë kohës sa kemi qenë pra këtu në fshatin Bajnsk, ne i kemi parë që edhe në këtë pikë pra është një njësit i policisë së Kosovës, i cili është vendosur në pikë statike dhe edhe këtu pra po monitorohet situata nga afër. Pas zhvillimeve pra që ndodhen gjatë ditës së dielë, mund të shohim janë dy makineri të rënda të cilat janë përdorur në të kaluarën në blokadat të cilat qytetarët serbi kishin vendosur pas vendimeve të ndryshme që qeveria Kosovës i kishte marrë, ndërsa mëngjesin e hershëm të së dielës janë pikërisht këto dy makineri të rënda të cilat janë larguar nga policia, nga forcat policore, njësit speciale të policisë së Kosovës, për të liruar tutje pra rrugën kryesore, i cili të dërgon nga këtu deri në fshat, deri në manastirin e Zveçanit, dhe në pjesën ku në pamje shihet një pjesë e manastirit e Zveçanit, ku shihet edhe i kërkuar
disciplinare tashmë i organeve të rendit, por edhe i sankcionuari nga SBA-t Milan Radojçić së bashku me disa pjestar të tjerë të grupit terrorist të cilët gjysma e tyre së bashku edhe me Radojçić u aratisën për gjatë disa rrugve malore këtu në fshatin Banjs, pamjet të cilat jemi edhe duke ndjekur aktualisht nga droni. Ndërsa në anën tjetër, kjo është rruga kryesore ku fillimisht pra ishte marrë informacioni nga ekipet e policisë në teren se një sulm me minahedhës pra ka ndodhur ndaj një automjeti të policisë të Kosovës, se përmenda pra ku ka vdekur edhe polici Afrim Bunjaku, polici kufitar, dhe është plagosur një tjetër. Me njëherë ekipet e policisë të Kosovës ishin nisur drejt këti fshati, pra fshatit Banjsk. Më pas kanë hasur në këtë pengesë, këtu janë larguar pengesat e më pas janë gjitur nalt tek manastiri, ku edhe kishtë arritur që të deportante pra grupit terrorist i cili shëndroj atje lartë për disa orë, disa pamjet e cilat i kanë transmituar edhe qeveria për edhe policia Kosovës tregojnë se në krye të këti grupit terrorist pretendohet se shëndron të tashmë i njohuri për drejtësi në Kosovë, i aratisuri nga drejtësia në Kosovë, Milan Radojçić së bashku me disa pjestar të tjerë, pamjet cilat jemi duke ndjekur, shihet se si Radojçić së bashku me ekipin e ti e shohin dronin dhe me njëherë futën të gjithë brenda objektit e më pas kur nisin edhe kundërsulmet nga ana policisë së Kosovës, ata nisin dhe largohen nga manastiri fillimisht, sepse kishin hyrë edhe në pjesën e oborrit të manastirit, drejt rrugës kryesore e më pas pra janë larguar përmes rrugëve alternative malore këtu në zonën e Banjskës. Elçani, nga ajo që kuptum, kjo është pjesa ku kanë qenë vendosura mjetet e rënda që është sulmu policia e Kosovës dhe po shet pozicioni poshtë atje që është një pozicion i përshtatshëm për ta. A mundesh më na tregu çka ka pas konkretisht vendosur në këtë zonë? Unë më i më thonë që këtu ka pas gjithçka, edhe në gjitha pozicione, do të thonë ka pas në manastir, mas manastiri, te kjo pjesa këtu i keni pa vedot ju. Se nuk ka met momentin që në publiku vedet atë ju keni pa shumicën dhe aty ku i keni pa njerëzit ka shkojnë, ka levizin, ka pas gjujtje edhe nga gjitha ato vende. Që do të thotë, për shembull, ne kemi pas në këtë pjesë këtu afër kishës, do të thonë masë të kalojë kishën, në atë pjesën aty, e ke pas një snajper, një kalashnikov, një jelek antiplom që kanë met aty që keni pa ju në video. Zdi e keni pa në video, edhe kanë met aty, ka pas gjujtje në atë pjesë, ka pas zola shumë, do të thonë, prej edhe të granata hedhësit 82 mm, 60 mm plot, më thonë, gjitha pjesë, krejtë rreth manastirit, komplet. Në atë pjesë, në atë shpinë, aty që e shemrana, do më thonë, kemi post ato që i kini po ju 30 mm, do më thonë, automatik, hedhës automatik 30 mm, ka post ndryshme, do më thonë, dy i kemi gjithë, nam duke, dy i kanë qenë, një ka qenë në qëtë pjesë këtu, në këtë pjesë këtu, një tjetë kemi gjithë manalt, sniper 12.7, Kulinov, që në 12.7 që pushka automatike, granota Helsa, granota Dorski, po plëtë, më thonë. Gjatë pjesës e vidos vrehen disa plumba që sulmohet mjeti i blindum që ka lënë në këtë zonë. A mund është me nga të rëgu pak për kësa hapsire, ku ka qenë vendosur policia e Kosovës? Policia e Kosovës ku ka qenë vendosur, nuk mëjme të kaldhu, mëjme të thonë që policia i ka morë gjitha mosat para se me fillu nasë ulimin, edhe në njërë të sigurt kemi fillu sulmin, policë njësit e specializume kam fillu. Kjo është bon njërë të koordinume dhe njërë në konsideroj ma profesionale, në është ta ka, po domet anësore s'kanë qenë heqë, s'ka pas heqë nga ona jonë, do me thonë asë nga qytetarët. Po të pësë përshka pozicionit që shkini mërimi arë prej asoj pjesës poshtë, që shkë përdoke? Pozitat i kemi në zonë, nuk e konsideroj që duhet me fullu në për atë farte me ku jemi vendosë, po mëj me thonë që kur kemi nisë, do me thonë, kur ka nisë, ata me u lërgu për këtu, ju i keni pa videot, ka ndalë për mena kishe, mena manasit, kanë godit atë hekrin që është atë aty, kanë dalë jashtë, edhe i keni pa ju dy autoblindat këto, dy mjetet e motorizume, njona ka metë në ven, ndërsa tjetra ka levizju e keni pa, tjetën e kemi gjithë diku një 2 km e ma larë këtuhit, një pjesë e kemi gjithë ku Polën, një vend tjetër Sanokun me 5-6 Kalashnikov, një pjesë tjetër komplet ato me mortaj 82 mm, me Gulinov,
pushka automatike 12.7 kalibrit, me tromblona, me dhjeta, me fishek, me qindra, gjitha ato. Në vend tjetër kemi gjet një elek, antiplom, në vend tjetër fashut, në gjak, domethënë të shkutë të gjujcane. Kur na tha nëse i keni po ju vidot, a në kupton me këto se ka dhe vidot tjera që si janë publiku, a u gjiru gjithë që kanë këtë nërë? Jo, po mendoj që ato që janë publiku, kur gjithë tjetër. Që ato që i keni publiku, jo, kemi pas shumë gjejime, për asfi se kemi dronat kualitetit lartë, edhe po, kemi shumë gjejime, ta shumë këdi për ata thash ato të cilat janë publiku, ndoshta lash mongë. A ka pas që është tentu me uzbulu droni, a u po droni prej pesjarëve? S'moj me thonë ato, na sa kemi mujtë me mshef, e kemi mshef, mirë po, Milani e shumë, ka qenë interesant. Që e qënë kry drejti. Interesant të kundë dhe e pjesë.